nuk është jarat veton, ky njeri është i kafarish, unë i kontraktuam pe armiqve të shqiptarve, edhe për fat kesh na kanë katapultuar mrena nesh, për mes demokracisë tonë, e se ky më shpari, krimin më të madh që e ka vënë, ka vrarë shpresën e njerëzve. Ky u ka thonë ku të vi, do të ketë barazhi, do të ketë korrupsion, hajnat në burg, çka bëni vëzhgjer, ja, çfarë hajna janë burg, më fal për çka ardhë. Korrupsioni, pyetë qytetarët, a vazhdon atë çysh është qeverisja, ç'o korrupsioni, e sulmon prokurorin, jo të korruptuarin. E sulmon prokurorin që kap njerëz në korrupsion, e sulmon. Fra, i referohen institucionet ndërkombëtare që thonë se betejën ndaj korrupsionit është shumë e fortë se më herët. Thonë se nuk ka afera korruptive, nuk ka ndërhyrje drejtësisë siç ka ndodhur më herët, nuk ekzistojnë pronto, nuk ekzistojnë këto. Po lën mu luftu korrupsioni edhe Osmani, që po e luftojnë njeriu që duhet me luftu korrupsionin. Kush është ai? Kryeprokurori, kandidati, prokuror shteti, që ka propozuar dy herë Shiti Prokurori i Kosovës, e të cilën Osmani e Kurti e kthejnë mbrapa vetëm mos me luftu korrupsionin. Kjo është masa e qartë. Unë e shtoj vetëm një pyetje qytetarëve të Kosovës. Ky njeri na ka mashtruar shumë prej neve, nuk, edhe mu më kanë thonë disa njerëz ti ki faja se erdhi ky si Alshova rrugën dhe dorëheqje. A keni? Jo, se dhe dorëheqje, edhe erdhi ky. Që dhe dorëheqje po. Edhe unë isha gzu, me fando, unë po i pysh vesh, a bën po i pysh në Kosovë, kush o ka jeton ma mirë, sot se sa para ardhjes së Kurtit, po i pysh mësus, arsimin, po i pysh qëndëcin, po i pysh krejtë se këto e publik, po i pysh privatet, po i pysh rinin, pensionistet, kategorit e liris, a ka dikush bëju lutëm këtë Kosovë, që ka jeton ma mirë, para ardhjes Kurtit. Kurti e thot një gjë të tillë. A e dëgjojmë Kurtin se çfarë thot? Po natyrisht të për ta vallë. Mund të lutem na thirrë ti në intervistë Kurtin. Jo, vetëm nisi si segment, se natyrisht në kohë të tillë. Unë po të them ty se është rën si lindun, edhe po rën prej se quhet më ngjash, edhe po vazhdon me rrejt, pra mashtrues. Unë po shoj një pyetje, po jo them qytetarë, me siguri edhe Kurti po i rën për ditë. Po i pyeshili pe ty në pagun rrymën malishat. A ka dikush në këtë Kosovë që pagun ma pak energji elektrike se sa para orës së Kurtit? Ta. A ka dikush që e pagun shpoten, ushqimore, ma lirë? A janë derivatet ma lirë? Qka sot ma lirë edhe pse arrit një pagë në këtë vend? Ky e patoj qenerat njerën në fund vitit, si hajni për ato që ka pas me arrit pagat, zoti thaci që këta e shajnë për ditë edhe ju bëhet, si me honë, si lugati e shojnë, vëvëja, në